Përshëndetje miq, mirë se u takuam në këtë mësim të ri. Siç e shihni edhe nga titrat, ky mësim titullohet Ndryshorët në Visual Basic. Një mësim me një rëndësi të jashtëzakonshme, mund ta konsideroj një nga mësimet më kryesore të kapitullit Visual Basic, pasi këtu hidhen konceptet bazë për programimin në këtë gjuhë programimi. Jo vetëm në këtë gjuhë, por edhe në gjuhë tjera programimi, prandaj mund të cilësohet si një nga mësimet më të rëndësishme. Pa unë përko, letë kalojmë në prezentimin e këti mësimi. Përmbajtja kursit do të jetë embëshetur në këtë pika kryesore, pra në situatën përgatitore, në rezultatet e dhënit, në fjallit kyqe, në një urit e reja, në veprim të ri. Dhe këtë mësim, si që dim, është i bazuar në kurrikulumin e gjimnazit për lëndën TIK 11 dhe kam mbështetje në mësimin TIK 11 të botimeve i dartë. Situata përgatitore, që është përkufizon ndryshore, duke mbështetur në një uritë e marra në mësimet e kaluara, çfarë roli kanë ndryshoret në gjuhët e programimit? Në rezultatet e nxënit, do kemi dy rezultate kryesore të nxënit, në fund të këti mësimi, nxënësi duhet të njohë konceptin mbi ndryshoret, dhe dyta të kryojë ndryshoret të tipeve të ndryshme, dhe të zbatojë ato në programe. Në fjalët kyçe, dy do jenë fjalët kyçe kryesore, kod burimor dhe ndryshore, ose variabël, mund të themi ndryshe dhe variabël. Pikat kryesore të ecurisë mësimi, mësimi do të bazohet në këto tre element si më poshtë, kryesore pra, kuptimi me ndryshore, apo si që njën ndryshe me termin variablat, si dhe tipet e dhënave, deklarimin e ndryshoreve, si deklarohen të ndryshore, dhe e treta, shembull mbi përdorimin e tyre në programim. Këto janë tre pikat kryesore ku do të mbështetet ky mësim. Ndryshoret në Visual Basic. Ju shpesh duhet që të ruani vlera kur kryeni llogaritje me Visual Basic. Për shembull, ju mund të dëshironi të llogaritni disa vlera, të krahasoni ato dhe të bëni operacione të ndryshme mbi to në varësi të rezultatit të krahasimit. Për këtë arsye, duhet të ruajmë këto vlera nëse doni që të krahasojmë ato. Dhe ku ruhen këto vlera? Ne kemi thënë dhe në më përpara, në mësimet e kaluara, kemi dhënë konceptin mbi variablat ose ndryshoret. Variablat nuk janë gjë tjetër veç se container ose mbajtës së dhënave të tipeve të ndryshme. Visual Basic, ashtu si shumica e gjuhëve programuese, përdor ndryshoret apo variablat për ruajtjen e vlerave. Një variabël ka një emër. Fjala që ju përdorni për të referuar vlerët që formojnë variabla, një variabël gjithashtu ka edhe një tip të dhënash, i cili përcakton llojin e dhënave që mund të ruaj variabla, gjithashtu një variabla apo një ndryshore të mund themi, mund të përfaqësoj një grup, nëse duhet të ruaj një grup të indeksuar të artikujve të dhënave të lidhura ngushtë. Këto variabla nuk njihen si variabla të thjeshta primitive, por ato njihen si variabla komplekse, dhe të cilat për shembull mund të jenë vektorët apo matricat, që ruajnë pikërisht një grup elementësh të caktuar, të cilat artikujt janë të renditur dhe janë të indeksuar, pra si pas një indeksi caktuar përcaktohet dhe pozicion i tyre. Emërtimi i variablave. Si emërton variablat? Çdo ndryshore apo variabli jepet një emër për të emërtuar ndryshoret, kryesisht ndiqen këto rregulla bazë ose kryesore. Emri i ndryshores nuk duhet të ketë më shumë se 255 karaktere. Nuk duhet të ketë hapësira boshe, në emrin e këtyre variablave ose ndryshoreve, nuk duhet të fillojmë me një numër, kurse si nuk mund të fillojmë emrin e një variable me një numër, dhe gjithashtu mund të shfrytëzohet e famshme vetia kamel për emërtimin e tyre. Për shembull, një lloj e emri ndryshore mund të ishte nota mes, ku vëmre që ky emërtim përbëhet nga dy fjalë kryesore, pra nota dhe mesatarja, mes shkurtimi i fjalës mesatare, ku e para fillon me shkronja të vogla. Pasi mbaron fjala e parë, fillon fjala e dytë ku gërma e parë do të jetë në shkronjë të madhe. Si gungat e devez, pra vetia kamel deve, të cilat vinë me ulje ngritje, kështu do të jetë edhe emërtimi i ndryshoreve. Ky lloj emërtimi njihet mjaft i favorshëm sot dhe përdoret pothuajse në të gjitha gjuhët e programimit. Sidomos në gjuhët e programimit nivelit lartë. Tipet e variablave. Si që shpjeguam dhe më sipër,
një ndryshore, nuk është gjë tjetër, vetëm një vendodhje në memorie, ku një vlerë mund të ruhet gjatë ekzekutimit të një aplikacioni Visual Basic. Variablave Visual Basic u caktojnë emrat nga programuesi kur ato deklarohen, në mënyrë që të referohen lehtë në vende të tjera në kodin e aplikacionit. Këto vlera ose mund të deklarohen si të ndryshueshme, në mënyrë që pasi të jetë caktuar vlera mund të ndryshohet më vonë në kodin e Visual Basic, ose si konstante, në mënyrë që pasi të jetë caktuar vlera, ajo nuk mund të ndryshohet diku tjetër në kod. Pra, ne kemi variabla me vlera të ndryshueshme, të cilat vlerat e tyre mund ndryshojnë në mënyrë të vazhdueshme, ko pas kohe, në varësi të përdoruesit, programuesit, ndërsa ose mund të kemi me vlera konstante, që të cilat këto vlera nuk mund të ndryshohen diku nga një kod tjetër. Le të shohim me radhë pikërisht tipet e variablave. Në krahun e majt të tabelës jepet emri i pra tipi, ndërsa në krahun e djathtë jepet pikërisht shpjegimi. Booling, çfarë janë variablat e tipit booling? Lloji i variablës Visual Boolean mban një vlerë të vërtetë true ose të gabuar false. Prandaj këtyre gjendjeve, pra kemi dy gjendje për variablat e tipit booling, dy gjendje e vërtetë ose gabuar, true or false. Yes or no themi. Prandaj këtyre gjendjeve ruhen në fakt numrat 1 dhe 0 që përfaqësojnë përkatësisht true dhe false. Vlerat booleane përdoren kryesisht në deklaratat e kushtozura, pra kur kemi degëzime kushte për të vendosur nëse pjesë e veçanta të kodit Visual Basic duhet të ekzekutohen apo jo. Ndryshe këto njihen si deklarata me kusht. Besoj se jam i qartë në kryerjen në zbatimin e ushtrimeve dhe problemeve të ndryshme dhe në zhvillimin e programeve të ndryshme do ta shohim pikërisht këtë gjë. Tipi karakter. Char, që është tipi karakter, lloji ndryshore char mban një karakter të vetëm. Siç është shkronja B, për shembull, vlera e një karakteri mund të jetë çdo karakter, brenda një numri në rangun nga 0 deri në 65536. Dhe përdoret për të përfaqësuar vlerën e karakterit siç përshkruhet nga tabela ASCII. Pra, ne mund të vendosim në të dhënat e tipit karakter, mund të vendosim karakter tipeve të ndryshme, mund të jenë shkronja, numra apo vlera çfarë do. Byte, një byte, një variabël byte mban një numër pozitiv në intervalin nga 0 deri në 255. Për shkak të intervalit kufizuar, variablat byte duhet përdoren me shumë kujdes. Një përpjekje për të caktuar për shembull një vlerë negative ose një vlerë më të madhe se 255 në variablat e tipit byte, pra në një ndryshore të Visual Basic të tipit byte, do të rezultojë në një gabim error. Kështu që ne duhet të jemi të kujdesëm. Kur kemi variabla të tipit byte, nuk duhet të vendosim, pra deklarojmë numra, nuk duhet të fusim numra, nuk duhet të deklarojmë numra më të mëdhenj se 255. Apo numra negativ, pra më të vegjël se 0. Besoj se janë i qartë për të tre tipet. Kalojmë në tipet e tjera. Tipi date në Visual Basic përcakton tipin e dhënave që tregojnë datë dhe kohë. Datat deklarohen në këtë formë, për shembull month, day, year. Këto simbole brenda thurjeve na tregojnë pikërisht formatin e datës. Për shembull, 23 maj 2007 do të shpallet si 5/23/2007. Visual Basic siguron një sër mekanizmash për të punuar me ndryshoret e datës, siç është për shembull llogaritja e një datme 6 muaj nga data e sotme. Kjo të regon që dhe datat, me datat, ne mund veprojmë si me numrat, në Excel, për shumë, ne kemi parë që në kategori number janë pikërisht edhe datat. Edhe datat mund përdore në logaritje, dhe në rrasin tonë në Visual Basic, ato mund të shfrizojnë mjaftë mirë në logaritje. Tipi decimal, që është tipi decimal? Decimal, pra, tipi decimal i variablës mund të ruaj, ose një numër të tërë, të plot, pra, ose një numër dhjetor deri në 29 vende dhjetore. Sidoqoftë, kur punoni me numra të plot, rekomandohet që të përdoret lloji i variablës integer, pasi është më i efektshëm në kursimin e memorisë sesa tipi decimal. Pra, kur kemi numra dhjetor, përdoret pikërisht tipi decimal. Decimal ose decimal. Double, variabla double përdoret për të ruajtur ose numra shumë të mëdhenj, ose numra shumë të vegjël, që kërkojnë më shumë se 28 vende dhjetore. Variabla double përdoren zakonisht ku zhvillohen aplikime shkencore duke përdorur Visual Basic, dhe si të tilla zakonisht nuk përdoren nga zhvilluesit mesatar. Pra, ne pam tre tipe të tjera, besoj se kam qenë i qartë, to do të sqarojmë më mirë kur të shikojmë shembujt. Date, decimal dhe double janë tre tipe të tjera të
tipeve të variablave në Visual Basic. Ne zakonisht përmendim rreth 11 tipe të këtyre variablave, dhe tani kemi përmendur 6. Kalojmë në tipet e tjera: integer, object dhe long. Tipi integer. Tipi integer i Visual Basic përdoret për të ruajtur numra të plotë. Pra numra me rang nga -2 presje 147 presje 483 presje 628 deri në 2.147, 483, 628. Pra numra të plot që përfshihen pikërisht në këtë rang të mathisë tyre. Object. Çfarë është variabli object? Variabli object është një tip variabli i cili mund të përdoret për të ruajtur një vlerë të çdo lloji të dhënave. Për shkak të këtij fleksibiliteti, një variabël object, një variabël object, zakonisht do të harxhojë më shumë memorie se sa është e nevojshme për shumicën e llojeve të variablave. Për këtë arsye, është më efikase që të përdorim tipin e dur të ndryshores për vlerën që u nevojitet për të ruajtur, siç është tipi character për një simbol të caktuar ose integer për një numër të plotë, se sa të përdorim llojin e variablit object. Variablet e tipit object ne mund të ruajmë, pra ky thelbi i këtyre variablave përdoret kryesisht në programim modular, është thelbi i punës në këtë programim, por duhet të kemi shumë kujdes sepse të gjitha variablet e tipit object zënë mjaft memorie. Prandaj, zakonisht ato duhet të përdoren me kursim, si themi ne. Besoj se kam qenë qartë, pra thelbi i këtij variable object, i variablit të tipit object është që një tip variabli i cili mund të përdoret për të ruajtur një vlerë të çdo lloji të dhënave. Ky është thelbi i këtij variabli. Mund të themi që variablet object janë fleksibël, por zënë shumë memori. Tipi long i variablit në Visual Basic përdoret për të ruajtur numra të plotë që variojnë në këtë rang. Ne kemi një numër pothuajse infinitu, shumë i madh, infinit në thonjza, sepse shumë i madh, me biliarda, triliarda, të cilat kjo është shenja negative, pra numrat e plot shumë të vegjël, pra negativ do jenë në këtë rang, deri në këtë rang, ata të plot pozitiv do jenë deri në këtë rang. Pra pa shenjë negative këtu. Besoj se kam qenë i qartë. Kalojmë në tipet e tjera. Tipi short. Çfarë është tipi short? Duan dy tipet e fundit, mos gaboj, po, dy tipet e fundit të variablave. Tipi short, sepse kemi parë 9 tipe deri tani, do shohim dy tipet e tjera. Tipi short në Visual Basic ruan një numër të vogël, kryesisht në rangun nga -32768 deri në 32767. Këta përdoren kryesisht për të kursyer memorie. Pra, përdoren për të kursyer memorie. Kjo zakonisht përdoret për të ruajtur numra të vegjël, numra të cilat nuk kemi të bëjmë llogaritje që nuk kemi kryesisht në aplikacione që nuk përmbajnë llogaritje shumë të mëdha. String, tipi string, mjaft i përdorshëm edhe ky, është një gjen përdorim shumë të madh. Tipi variablit string ruan karaktere të shumta që përbëjnë fjalë ose fjali. Vlerat e variablave string vendosen ndërmjet thonjzave çift. Për shembull, përshëndetje me ndërmjet dy thonjzave çift, ndërmjet këtyre dy thonjzave çift është një varg. Varg karakteri çfarëdo, por ne mund të kemi edhe kombinimin një vargu me numrave apo simboleve të tjera. Apo mund të ishte edhe ky vargu tjetër, për shëndetje, kjo është një prov. Të dyja këto variabla, pra janë variabla të tipit string, të cilat përshkruhen nga vargje ose karaktere çfarë do, fjalë ose fjali. Visual Basic ofron një sër mekanizëm për të punuar dhe manipuluar, për të punuar me vargje dhe manipuluar me vargje. Është bërë një gabim shtypi këtu, pra për të punuar dhe manipuluar vargjet. Pra, besoj se jam i qartë, këto ishin tipet kryesore të variablave në Visual Basic. Kalojmë. Si bëhet deklarimi i variablave? Deklarimi i variablave është alfa e punës në çdo gjuhë programimi, gjithsesi edhe në Visual Basic. Në Visual Basic ndryshorët duhet të deklarohen para përdorimit të tyre. Nëse ato nuk deklarohen, programi do ta tregojë këtë si një gabim. Ndryshorët deklarohen në dritaren e kodit Windows Code duke përdorur deklarimin dim, fjalën kyçe dim. Po të rëgojmë disa shembuj si më poshtë. Për shembull, kemi deklaruar një variabël, dim, vargu im, e string, barazi me përshëndetje nga IT. Dim është fjala kyçe që përdoret për deklarimin e variablës, vargu im është përdorur veti e kamel për emërtimin e variablës, këj variablës është e tipit string,
dhe vlera e kësaj variable, pra përmbajtje e kësaj vlera e kësaj variable, është përshëndetje nga a i të. Kjo variabël mund të themi se është një variabël e inicializuar. E njëjta gjë, këtu kemi deklaruar një variabël me emrin numri 1, dim numri 1 sw. Kjo variabël është një variabël e pa inicializuar, pra nuk e kemi dhënë vlerë. Kemi marrë dhe një shembull tjetër, dim numër plot as integer, barazë me 24. Emri variabës është numri plot i tipit integer, pra është numër plot i tipit integer që tregon që është një numër i plot dhe vlera e këtij variabli është 24. Besoj se kam qenë i qartë. Le të shikojmë pikërisht zbatimin e tyre në ushtrime në shembuj të ndryshëm. Le të shikojmë zbatimin praktik të këtyre variablave në ushtrime dhe shembuj të ndryshëm. Atëherë kalojmë për këtë arsye, ne do hafim pikërisht programin ton, mjaft të njohur, programin Visual Studio. Si që kemi thënë dhe mësimet e kaluara, ky është versioni Visual Studio Community 2015. Pra, më i avancuar, por logjika e punës është e njëjtë. Nuk ka rëndësi versioni, e rëndësishme është të dish punosh në këtë program. Presim pak disa të ngarkohet programi. Po, besoj se është e qartë, pra u ngarkua ky program, atëherë do krijojmë një projekt të ri. Unë mund punoj në dy mjedise kryesore. Mund punoj në mjedisin konsule për të parë më mirë zbatimin e kodit burimor, direkt në kod themi ne, po në direkt në kod, apo në mjedis më të avancuar, dhe në mjedis në dizajnimit një programin nga anë grafike. Atëherë shkojmë pikërisht në menuja File, mund të i provoj të dyja këto, File, shkojmë të opsionin New, shkojmë të opsionin Project. File, New, Project. Klikoj të Project, pra krijoj një projekt në Visual Basic. Do të ruaj pikërisht këtë program në mjedis, pra do të punoj në mjedisin zgjedh opsionin Console Application, pra Visual Basic Console Application. Këtu do zgjedh pikërisht emrin, do zgjedh pikërisht emrin e variablat, do zgjedh pikërisht emrin variablat. Variablat. Këtë do ta ruaj në lokacionin, në location, pra location C2P, do ta ruaj pikërisht në folderin programi në Visual Basic. Pra, zgjedh një lokacion, me browse mund të kontrolloj përtjetër një lokacion ku do ta ruaj të. Vendos, pra, zgjedh një folder, kam gjetur pikërisht folderin në lokacionin, pra në desktop, kanë gjetur pikërisht folderin, ja ku është folderin, programin në Visual Basic. Besoj se jam i qartë ku kemi dhe aplikacione tjera, të punuara më përpara. Mbyllim, pra e kemi të zgjedhur folderin, variablet i vendosëm një emër, japim OK. Pasi kam bërë këtë gjë, kam krijuar pra një projekt të ri në mjedisin Console Application. Mos e harroni këtë gjë, mjedisin Console Application. Kjo për të kuptuar më mirë deklarimin dhe zbatimin e variablave në program. Dhe pastaj do shohim pikërisht në IDE direkt, siç është në mjedisin ku mund të përdorim programin dhe nga ana grafike, pra ta ndërtojmë atë nga ana grafike dhe programojmë çdo element grafikut. Presim pak derisa të krijohet ky projekt. Pra kemi kaluar pikërisht në mjedisin konsole, ky është projekti ynë, i cili është në rastin tonë një modul. Vini re, këtu kemi modul 1. Brenda, ne po programojmë direkt në funksionin tonë kryesor main, një uri të hasur ato dhe në programimin C++. Atë në këtë modul, programi ynë do të zhvillohet pikërisht në ndërmjet temave sub main dhe end sub. Këto dyja sub dhe end sub. Atëherë, deklarojmë variablat. Gjë e parë që duhet bëjmë është pikërisht të deklarojmë. Ne këtu do shohim mjaft mirë tipet,
Si që tham, variablat mund të deklarohen pikërisht në përmjet fjallës kyqe dim. Për shamull, unë mund të thoshja dim, dhe njerë, po, atëherë, dim, kryen pak më shumë apsi për të patur më mirë, po, dim mund të thosha për shembull vargu im. Vargu im është emri i variablit. Kaloj më poshtë, as string. Pra, dim vargu im as string. Në qoftë se unë këtu kam deklaruar një variabël tani është i pa inicializuar, pra nuk i kam dhënë vlerë. Meqense unë këtu kam një variabël tipi string, shumë bukur, siç e shpjeguan edhe tipet e variablave, neve këtu, brenda thonjzave çift mund të jap një vlerë, mund të shkruaj një varg, një fjalë, një fjali, një varg karakteri çfarë do, numra, shkronja e tjera e tjera. Mund të thoshja këtu përshëndetje. Përshëndetje nga AIT, nga Altini Infotech. Besoj se kam qenë i qartë. Po në të njëjtën mënyrë, unë mund të deklaroj një variabël tjetër, tim, mund të thoshja numri 1. Numri 1. Në rastin ton, numri 1 është i pa inicializuar, qoftë duhet të jam vlerë, jap një vlerë, për shembull, më thoshja numri 1, falni pak, as, deklaroj pikërisht as integer, po e marr, integer, as integer, ja ku dalin, edhe vlerat, edhe këti mund të jap një vlerë, barazi me 10. Besoj se kam qenë i qartë, i kam dhënë një vlerë të numrit. Në qoftë unë dua që të afishoj pikërish këto rezultate, është fare thjesht, u këtu të përdoj pikërish një metod, mjaftë të njohur në Visual Basic, si do mos në mjedisin konsole, që është metoda write line, atë e konsole write line. Besoj se, dhe besoj se me qarë do të tashon pikërish të në të patim pra. Atë e, pa unë vërko, unë në thoshja konsole, pik, write line, ja ku i kemi dhe metodën, write line dhe brenda klapave rrethore, unë këtu do afishoj pikërisht rezultatin, do thoshja këtu emrin e variablës, mund të thoshja këtu vargu im del vetë, sepse kemi një programim modular, në rastin tojmë një programim modular dhe gjerë në thjeshtojnë mjaft mirë. Ata e, kalojmë gjithashtu afishojmë edhe blenë e variablit tjetër, mund thoshja konsole, pik, read line. Në rasin ton, të në afishoj pikërish vetëm vlera përshëndetje nga AIT. Konsole read line është pikërish për futin e dhënave, kjo zakonisht përdojt në fund të programit, për të ndaluar programit dhe për të parë rezultatin, dhe të një letë shofim qëfar kemi bërë. Ne kemi deklaruar dy variabla dhe kemi afishuar vetëm një. Ekzekutojmë dhe njerë, kjo gjë, fillimi i programit, pra, ekzekutimi ti bëhet pikërish në start, presim pak, qofse nuk kemi bërë një gabim, që të pesoj se kemi bërë, programit do të ekzekutohet dhe të ndjerë një rezultat. Në rast të kundërt, programit do të ndjerë error dhe do shpjegoj në rreshën e caktuar, do shpjegoj gabimin se në cilin rreshë është bërë. Në rreshën e caktuar, çfarë gabimi është bërë. Presim dhe pak në ekzekutim në programit, me qenëse shafshën fillim do pako për të kompiluar dhe ekzekutuar këj program. Pra do dali pikërish këj rezultat, për shëndetje nga AIT, edhe këtë editor unë mund të formatoj pak më ndryshe, për shëmullë screen text për zjedh njërë të bardhë, njërë jeshile, fontin për zjetë në mathësi 24, pak mathë, japim OK. Pra, ekzekutoj programin dhe njerë, dhe shojmë që këtu nuk përshëndetje nga AIT. Pra, besoj se është e qartë.
këtu në do në dali kjo rezultat. Në qëfë se duhet të afishoj një rezultat tjetër, atë erë shkoj pikërish me të njëtën metod, unë mund të kopjoja këta, ose mund të shkuaj për sëri konsole. Kjo është një metod për afishimin e dhënave, pra për ndjerën e rezultatit, konsole, outputin, mund themi, konsole, pik për sëri write line, shkrimit të dhënave, write, konsole, pik write line, dhe këtu mund të shkruaj emrin e variablit tjetër, në rastin ton do ishte numri 1. Do ishte pikërisht numri 1. Atëherë, numri 1. Besoj se është e qartë ajo që dua të them. Ekzekutojmë përsëri dhe shohim rezultatin. Në rastin ton do kemi pikërisht vetëm 2 afishime. Do kemi afishimin që kanë bëjë pikërisht me të dhënën e variablit tipi string, pra përqendetja nga ajte, dhe do kemi dhe më poshtë pikërisht notën, numrin 10. Përqendetja nga ajte dhe numri 10. Besoj se jam i qartë, kemi 2 afishime. Kështu mund të deklaroj variablave të tipeve të ndryshëm, për shembull mund të deklaroja këtu, përsëri, një dim, do thoshja këtu numër double, real, mund thoshja numër real, çfarë do, numër real, pa e bëj doble, në sakt, s, pikërish, double, s double, do të japim dhe një vlerë, vje fjallat të japim vlerë 128. Presje 34, 128 presje 34, falni, jo presje pik, nuk përdore tu, 128 pik 34, pas i kam bërë këtë gjë, kopjoj metodën që mos të lodhen për sëri, ctrldc, shkojmë më poshë, ctrlv, në vend të numrit 1, tu do shkruaj pikërisht numër double, pra numër, dhe aku del vet emri variablës numër double. Në rastin ton, ne kemi deklaruar 3 variablave të tipeve të ndryshme, string, integer dhe double, me këto emra, vargu im, numri 1 dhe numër double, dhe kemi afishuar të treja këto në të treja rastet. Ekzekutojmë përsëri programin, atëherë, ja ku kemi 3 afishime. Besoj se kam qenë i qartë. Por, si mund të përdorun në midisin konsole në rastin ton, mund të shkruaj një program i cili mund të përdoret për logaritje. Shumë bukur këtu, pas i kam bërë këtë gjë, midisin konsole.readline, këtu konsole.readline, kjo metod, mund të bëja një komend, kjo metod mund të shërben për inputet, për përfutjen e të dhënave. Metod për futjen e të dhënave. Dhënave. Leximin e tyre. Futjen e dhënave, leximin e tyre. Besoj se jam i qartë, ndërsa metoda konsole, pik write line, edhe këtu mund të bëja një komend, komendet nuk kanë asnjë peshë në rezultatin e programit, ato shërbejnë vetëm për sqaruar kodin. Komendet në rastin ton në një fjalë, në një rresh mund të bëhen thjesht duke përdorur një apostrof, pra një thonjë steke, dhe këtu mund të thoshja metod që shërben për shkrimin e të dhënave, rastin ton output, pra futin e të dhënave, input, leximin e tyre, input, mund thoshja input, të dhënave këtu output. Besoj se jam i qartë, pra ju do të keni ca konceptin në mjedisin konsole application, sepse ne këtu punojmë direkt në kod, dhe kur punojmë në dritaren Windows kod në aplikacionin e dytë që do të zhvillojmë, se që ka dhe libri, ju do të jeni të familiarizuar pikërish me kodin burimor. Kalojmë më poshtë, unë programin mund të shtjeloj, për shembull mund të kryoj një program aki në logaritje, për logaritjen e prodhimit, mbledhjes, britjes, shumëzim, pjestimit dy numrave, nuk ka rëndësi veprimi,
ngritjes në fuqi e kështu me radhë. Mund të bëja një komend, program, makin, program, makin, logarice. Makin, logarice. Një program makin, logarice, pas i kam bërë këtë komend, zhvilloj programin. Gjë e parë që do të bëj, këtu do hasim një metoda më të avancuara në këtë program. Gjë e parë që të bëj, unë të bëj njoftim edhe këtë mjedisin console.readline, vendosja këtu një thoins, do të vendosja këtu një thoins për ta patur si komend, për faktin e thjesht, sepse kjo do të vendoset në fund programit. Pas i kam bërë këtë gjë, atëherë zhvilloj programin. Zhvilloj. Atëherë nuk po bëj asgjë tjetër, veç se programin aktual në fillim, po e shtjelloj, po e zgjeroj akoma më shumë. Këtu, atëherë do përdor një metodë afishuese në rastin ton console. Do jepen njoftim console. Pik write line. Pik write line dhe këtu brenda klapave rrethore dhe midis thonjzave çift mund të fus një njoftim, mund të shkruaj një njoftim. Fut numrin ose fut vlerën e parë, mund thoshim vlerën e parë nga tastiera. Fut vlerën e parë nga tastiera. Dy pika. Kaloj më poshtë dhe vlera e parë nga tastiera, si të futet këtu në këtë rastin ton, do përdorja pikërisht metodën readline, atëherë si do të veproja, do ta shikojmë si më poshtë. Por ne ku shpjeguam variablat, ne thamë që gjaja e parë nuk mund t'i përdor të variabla në afishim apo në futje të vlerave pa i deklaruar fillimisht ato. Gjaja e parë që do të bëj, duhet deklaruar variabli tim, do thoshja këtu vlera. Vlera 1. Një variabël të tipit as double, po e marr, as të tipit double, numeral çfarë do, nuk ka rëndësi numri, as double. Dhe kjo variabël do të ishe e barabart pikërish me një metodë, cila do ishe metoda, do ishe pikërish me metodën console readline, pra do ishe barabart që do të futen nga tastiera nga rrethin ton, inputi, të dhëna që të futeshin që do kontrolloheshin nga tastiera. Console pik readline. Readline dhe besoj se jam i qartë. Midis dy klapave rrethore, kam përdoru këtë metodë dhe jam i qartë në këtë rast. Pasi kam kontroluar vlerën nga tastiera, pra futjen inputin, atëherë çfarë bëj? Unë do ta afishoj duke përdorur pikërisht metodën write line, write line. Konsole, më falni pak, 2 sekonda, konsole, pik write line. Konsole, pik write line, përsërim disë klapave rrethore, do thosh jam vlera 1, vlera 1 do të ishte e barabart lër 1. Për outputën me një thonjës, pas i kam bërë këtë gjë, presje dhe me shenjën et, me shenjën end, unë i referojmë cilës variabël, do t'i referojmë pikërisht variablit vlera 1. Pra, do t'i referojmë pikërisht variablit vlera 1, pa presje në rastin ton, end vlera 1. End vlera 1. Besoj se jam i qartë për atë që duhet. Pra, besoj se jam i qartë për atë që duhet të shpreh. Kalojmë pikërisht tani, nuk ne këtu kemi dhe një njoftim, fut vlerën e parë nga tastiera, dim vlera 1 dhe tabull, console.readline, console.writeline. Që mos të bëjt një të një, ctrl-c, kalojmë më poshtë, ctrl-v, këtu do thosha vlerën e dytë, vlerën e dytë nga tastiera, dim vlera 2 do të deklarojë në rastin ton këtë variabël, vlera 2 as double console.readline dhe do të thosha console.write vlera 2 do të ishte e barabartë. Do të ishte e barabartë dhe këtu do të ndryshoja pikërisht këtë gjë vlera 2. Besoj se jam i qartë. Pasi kam bërë të gjitha këto, unë tani do afishoj pikërisht, do mund të kryej veprimin me këto dy vlera. Cilat do të ishin veprimet me këto dy vlera duke përdorur pikërisht metodën console? Console pik
right line, console pick right line, right line, e zilin direct metodën që këtu brenda klasave rrethore do thoshja, mund të thoshja këtu prodhimi i dy, prodhimi i dy vlerave, ose do thoshja direkt prodhimi, do të ishte i barabart, prodhimi do të ishte i barabart, kalojmë lëmi hapësirë dhe do t'i referohesha pikërisht me operatorin end, shumë i njohur ky operatorin end, shumë i njohur, do t'i referohesha pikërisht të dyja këtyre vlerave. Por në rastin tonë, të domenin pjesë në veprime, mund të thoshja, unë mund merr një variabël tjetër që do mund ta titullojë prodhimi, por unë këtë po e bëj veprimin direkt, meqense kemi vetëm dy vlera, vlera 1 që shumëzon vlerën 2. Vlera 2. Ky është thelbi, një thelb pune në programim në Visual Basic, se si mund punosh për shembull me variablat, në llogaritje në rastin tonë, ne këtu po japim thjesht një metodë, pa si ne mund të kemi llogaritje më të ndërlikuara, shumë herë më të ndërlikuara duke përdorur ato që quhen funksione. Pasi kam bërë këtë gjë, besoj se programi im ka mbaruar, por nuk do të harruar që të kemi rezultat konsole pik read line. Read line në mënyrë të tillë që të kemi qëndrueshmëri të dhënave në monitor pasi të ekzekutoj programin. Besoj se programi im këtu ka mbaruar dhe të shohim një rezultatin. Qofse nuk kemi bërë ndonjë gabim, te butoni start ku unë filloj programin, shoh pikërisht për rezultatin tim. Pra, shohim pikërisht programin, i cili do të jetë i afishuar në këtë mënyrë. Atë e fut vlerën e parë nga tastiera, mund thoshja 14.1 vlera 1 bazë me 4.1, fut vlerën e 2 nga tastiera. Shohim që outputi nuk është aq i mirë, ne do bëjmë manipulime, por gjithsesi është i saktë. 2.4, enter, vlera 2 barazim 2.4, prodhimi 33.84. Outputi nuk është i mirë, e regulojmë të output, për të dona hyrë në punë pikërisht metoda konsole pik read line, e kopjojmë, do të qojmë pikërisht fut vlerën e parë nga tastiera, dim vlera double, konsole write, kemi lexuar vlerën e parë. Do të qojmë pikërisht këtu, CTRL-V, konsole pik write line për të një full fut vlerën e 2 nga tastiera, dim vlerën e 2 konsole read line, konsole pik write, vlerën 2 barazim me vlerën 2. Edhe këtu, unë do përdor përsëri do ta ndaj nga rezultati afishues konsole pik read line. Besoj se tani programi është më se i qartë, ekzekutojmë përsëri programin. Fillojmë pra përsëri programin, presim dhe pak. Po, në rastin ton, tani shohim dhe njerë 14.2, vlera 2, 14.2, enter, fut vlerën e 2 nga tastiera 14.1, vlera 2 barazim me 14.1, enter, prodhim dhe dali 200.22. Programi funksionon më së miri. Ekzekutojmë dhe një programin dhe marim vlera tjera. Mund marim numra shumë të mëdhenj, start, dhe njerë. Atëherë, përveç afishimeve që janë bërë në pjesën e parë programin, ne kemi zgjeruar, ku kemi përdorë dhe logaritën arsën tonë, fut vlerën e parë nga tastiera, për shembull 128, presje 24. Vlera e dytë do jetë 25, presje 36, po, vlera 2 barazim 25, presje 36, enter, prodhimi barazim me 3252, presje pik 1664. Pra, besoj se jam fare i qartë, por, unë përdorja dhe shifat vogla për të tregua për të cilën e këti programi, për sëri, tek butoni start, ekzekutoj programin, atëherë fut vlerën e parë nga tastiera, do të ishe për shembull 4, vlera 1 barazim me 4, enter përsëri, fut vlerën e 2 nga tastiera, do të ishe 10, dhe rezultati do të jetë 40, atëherë vlera 2 barazim me 10, atëherë prodhimi barazim me 40, besoj se programi është fare i qartë. Kjo ishte përsa i përket se si ne kemi përdorur këto variabla. Pra ne kemi përdorur këtu variablat i kemi deklaruar dhe kemi përdorur ato në afishim. Ndërsa këtu kemi përdorur variablat i kemi përdorur ato për të kryer llogaritje dhe për të ndjerë një rezultat të caktuar. Besoj se kam qenë i qartë.
Tani, dalin pikërisht e shembulli i librit, ne keni një shembull libër që është e treguar dhe tek veprimtari. Shkojmë tek veprimtari. Shembulli që është dhënë në libër është gjithashtu i njëjtë me shembullin e veprimtarisë, duke ndryshuar vetëm vlerat. Pra, por në metodikë është i njëjtë. Dhe këtë shembull gjithashtu e kam bërë, unë e kam bërë dhe ju thjesht ju duhet për të parë pikërisht rezultatin për ta provuar në pajisjet tuaja, në kompjuterat tuaj. Atëherë, tek veprimtari, krijoj një projekt të ri në Visual Basic dhe emërtoje Integer Math. Vendos një buton në Form 1, shkruaj kodin e më poshtëm për të buton. Si do veprojmë? Kodi, është pikërisht ky, është një kod shumë i saktë, pra është bërë të gjitha këto me ngjyrë jeshile janë komente, ndërsa dim int number as integer është deklarimi i variablës, ne këtu jemi në kod burimor, i është dhënë vlerë kësaj variable, dhe vlerë kësaj variable ndryshon duke shtuar një më shumë. Në message box pik show, pra këtu në këtë metod, ne kemi bërë të mundur shfaqjen e rezultatit të numrit që shtohet me 1. Po si ndodh kjo gjë? Kjo gjë do ndodhi pikërisht në krijimin e aplikacionit jo në mjedisin konsule. Mjedisin konsule unë shpjegova për pasur një qartësi më të madhe se si veprojmë në kod, por ne do veprojmë direkt në IDE, pra ne do krijojmë një projekt i cili do jetë një projekt grafik. Atëherë krijojmë një aplikacion në mjedisin alim pa nga prezentimi, shkojmë përsëri tek programi ynë. Unë këtu mund të mbyll shumë mirë këtë projekt, pra e mbyll projektin. Besoj se është e qartë kjo gjë dhe këtu nuk ka nevojë më për diskutuar. Shkojmë te menuja File, shkojmë tek New, shkojmë te Project. Ndjekim një të gjë. Tani do bëjmë pikërisht shembullin e librit. Ushtrimi që bëra paraprakisht është pikërisht për të marrë idenë se si mund të punohet në mjedisin console application në Visual Studio. Shkojmë tani në Windows Form Application. Në mjedisin Windows Form Application, pra në New Project, në Windows Form Application, unë këtu do zgjedh pikërisht emrin e programit dhe ne kishim pikërisht në projekt, kishim pikërisht emrin Integer Math. Unë do ta emërtoj Integer Math 1. Nuk ka rëndësi emri, pra Integer Math 1. Pas i kam bërë këtë gjë, do ta ruaj pikërisht në dosjen programe në Visual Basic, dhe pas i kam bërë këtë gjë, ose mund të zgjedh një lokacion tjetër me browse, pra si që shpjeguam fillimisht. Japim OK. Presim pak, ne do të kuptojmë që Microsoft Visual Studio është një aplikacion mjaft i gjerë, pra zëvën në memorie dhe në matë mund të programojmë në gjuhë të ndryshme programimi. Si kam për të gjë, ne pikërisht dalim në mjedisin e form1.vb design, pra ne këtu ndërtojmë aplikacionin në rastin ton, ndërtojmë të aplikacion në rastin ton, në form grafike. Kjo është forma 1, formës 1 unë mund t'ja ndryshoj dimensionet, pra mund t'a bëja dhe të tilë, pra jemi në form 1, ashtu siç na kërkon veprimtaria dhe siç keni shembullin në libër. Pra këtu keni një projekt të ri në Visual Basic dhe emërtoj Integer Math, unë emërtova Integer Mathematics, pra Integer Math 1. Vendos një buton në form 1, shkruaj kodin e më poshtëm. Atëherë butoni me fashë fund do të ketë emrin button int math, pra btn int math. Pasi kam bërë gjë, si do veproj në mjedisin form1.vb design,
këtu, ne siç e kemi shpjeguar në mësimet e kaluar, kemi tre dritare kryesore, pra toolboxet, kemi solution explorer, kemi dhe veçoritë properties. Atëherë shkojmë pikërisht në toolbox. Në toolbox ne kemi të ndarë në kategori komandat, shkojmë pikërisht te common controls dhe zgjedhim këtu pikërisht button, jap doppio klik te button. Pasi kam bërë të gjë, klikoj bosh, e marr butonin 1, button 1, i ndryshoj pak dimensionet në mënyrë manuale të tillë. Shkoj pikërisht në dritaren properties, mjaftë një orë dritarja properties, këtu veproj për veçoritë e ndryshme. Text button 1, unë këtu mund të shkruaj pikërisht tekstin, për shembull kliko dhe shto 1 në numrin int, në numrin int. Kjo është përmbajtja e butonit, ndërsa emri i butonit do të përcaktoj pikërisht tek design ku kemi name, në zonën design të properties ku kemi name, të button 1, unë tu do shkruaj pikërisht emrin e këti butoni, në rasin ton, do thoshja, si që kemi dhe në projektin ton, butoni do jeti titulluar me emrin button int math. Është fare qartë, button int math, dhe njërë të name, pra button int math. Po ta vini re, dhe këtu përdoret me metoda mjaftë të njohur kamel, shumë e njohur, button int math, pasi kam bërë dhe këtë gjë, mund ta formatoja pikërisht këtë buton, mund ta formatoja këtë me ngjyrë caktuar, për shembull foreground color, mund të zgjedh një ngjyrë teksti, për shembull ngjyrë bardhë, po e zgjedh. Ndërsa te background color un po e zgjedh me ngjyrë blu, kështu më fal, me ngjyrë blu ose të errët, dark gray, po e zgjedh sfondin. Mund të shkoj pikërisht, mund të bëj disa formatime të shkrimit. Shkojmë pikërisht te font. Dhe në font u ndryshoj pikërisht masinë e shkrimit, llojin e shkrimit dhe kështu me radhë. Atëherë, hapë pikërisht dritarja me aftë një font, mund të zgjedh një lloj shkrimi, për shembull po të zgjedh të shkrim, bold shkrimi, mund të zgjedh një shkrim tjetër, monospace, vjen fjala, bold monospace, masi shkrimi 14. Japim OK dhe vëmë re që kështu do jetë i formatuar ky buton. Pasi kam bërë pikërisht këtë gjë, ne mund të kemi edhe formatime të tjera, ato janë formatime të shpejta për t'treguar që ne këtu kemi, ne mund të manipulojmë me çdo objekt që krijojmë në dhe që vendosim pikërisht në formën tonë. Atëherë këtu do të patur vëmendje, kam bërë disa formatime paraprake te ky buton. Pasi e kam selektuar, ja përsëri klik ose ja doppio klik. Doppio klik të ky buton. Me njerë, më kaloj në mjedisim form1.vb-design. Form1.vb-mfal. Nga form1.vb-design, kaloj në pikërisht në mjedisin form1.vb. Në këtu jemi pikërisht në dritaren code window, në dritaren e kodimit, ku këtu, po të vëmre, butoni ynë është i tipit, është me jemi btn int math, dhe brenda sub dhe end sub unë do zhvilloj pikërisht programin. Dhe cili do ishe ky program? Ky program do ishe pikërisht i tillë. Do ishe sipas programit që kemi zhvilluar pikërisht këtu. Që mos të vonojmë dhe që të harxoj kohë, i jap një copy këtij kodi. Pra i jap një copy. Copy dhe shkoj pikërisht në programin tim Visual Studio Code, Microsoft Visual Studio Code, edhe ja paste ose me edit paste. Vëmë re që këtu formatimi ndos identik si që e kam formatuar unë mjedisin window të dritarës për punës në kod, pra këshu e kam formatuar. Të gjitha këto me jeshile, fjalit me jeshile janë pikërisht komente cilat nuk ndikojnë fare në program, në rezultatin e ti,
dhe ne këtu kemi deklaruar një variabël të me emrin int numër barazi me 16 variabli ndryshon me int numër plus 1 dhe si mesazh ku klikojmë në buton messagebox.show do na shfaqet pikërisht këtë gjë test pushtimin e vlerave nuk do ishte gjë tjetër të dhënë tipit string dhe i referohemi pikërisht këtij variabël i cili konvertohet në vlerë string që do na afishohet në rezultat pra int number to string dhe kjo i përket pikërisht projektit ton Integer Mathematics. Këtë do ishte kodi që ne do të fillonim në programin ton, në projektin ton dhe shohim rezultatin. Start. Programi po proceson. Kompilon dhe ekzekuton një. Pra kompilon dhe ekzekuton një kohësish. Dhe në qofë se s'është bërë në i gabim, nuk është bërë gabim, pra shofim që pikërish kjo do ishe. Forma jo, një buton, është bërë pak i math për dhe në iden, klikojnë pikërish të kjo buton, dhe të në dali pikërish emri dritares, Integer Mathematics, si që kemi vendosën e këtu, test pështimin e vlerave që në rrasin tonë do ishe 17, nga 16 u shtua një do ishe 17. Japim, ok, programi funksionon mësë miri. Ky është edhe shembullin, veprimtaria që do të bënit ju, që ishe paka shumë e njëta gjë, njëti ushtrim, njëti shembull që është dhënë në libër. Mi të dashur, ky është mësimi i sotëm, një mësim shumë i rëndësishëm, pak i gjatë, i shtjelluar në mënyrë të gjatë, por në mënyrë të plotë, për të dhënë në mënyrë sa më të qartë dhe më të plotë, më të saktë, konceptin mbi variablat, zbatimin e tyre në programimin Visual Basic, si zbatohen këto variabla në programet ndryshme dhe kemi marrë dhe shembuj të caktuar. Miru pafshim dhe miru takofshim në mësimet të tjera.